Përshëndetje të gjithëve. Është herë e parë që ndodhem përballje telekamere dhe nuk e ndiej veten as pak të qetë. Pyes veten, a jam e legjitimuar për të gjendur përballë jush? Ndoshta është herë e parë që ne të gjithë ndjej veten njësoj, pas një farë dallimi përballë diçkaje shumë të madhe se ne. Në këto momente më ka ardhur shpesh në këto ditë, më ka ardhur shpesh në mend një libër shumë i dashur për mua, një autor shumë i dashur për mua, për Kombien Kombanat, Ernest Hemingway. Ka disa pjesa i libër që nuk kanë qenë asnjëherë kaq aktuale si në ditët e sotme. Asnjë njeri nuk është ishull i plot në veten e vet. Çdo njeri është një pjesë e kontinentit, është një pjesë e tokës. Dhe kështu mos dërgo të pyesësh për kë bien këmbana. Ato bien për ty. Çfarë bëj unë këto ditë izolimi? Nuk është dashje e rëndësishme për të ndarë ditët e mia. E mbush ditën me gjithçka që mundem, nga leximet, nga tortat, nga ndarja e kohës me fëmijët e mi, nga kërkimi i atyre lajmeve që mund të na japin shpresën që gjithçka do të ndryshojë, që nesër është një tjetër ditë dhe nuk do të vonoj të arri. Mund t'ju them vetëm kaq, mos dëgjoni opinionistët, mos dëgjoni njerëz që kanë mesazhe, që përcjellin mesazhe. Dëgjoni vetëm specialistët, dëgjoni vetëm virologët, mjekët që në këto ditë rrezikojnë jetën e tyre për ne, dhe respektoni rregullat, respektoni ato rregulla që të gjithë ne po respektojmë në këto momente dhe që do shpëtojnë jo jetën tonë, por dhe jetën e të tjerëve. Po mbyll me Ernest Hemingway, me një tjetër pjesë frazë të librit të tij, që edhe kjo kur nuk ka qenë më aktuale se sot. Ajo që do të ndodhi në ditët që do të vinë, varet vetëm nga ajo që ti po bën sot.